Ashtë në mes. Nëse kishe shkrujt një skenar. Po. Për një film për jetën tonë, qysh ja kishe lonë emrin filmin? Çmenduri në kohë reale. Shpejt, shpejt, po. A kishe mujtë me shkrujt? Ja kom nis veç me shkrujt. Po ta shqel. A po sheh? Ah. I ka një bo paseme, jo. Se kisha dit që kom aftësi edhe për me shkru. A di kur punoj na para kompjuterit edhe po shkruj, s'pe njoh vetëm, po thom okej. Ajo mune. Ajo mune. Definitivisht, pa e provu, s'e din kurrë. Shumë e vërtet. Fort jam tutu unë kur jam konë i vogël, isha di, me asish. What? Vend me parë për të nëzonë. Për një Se veç unë jam konë garuz. Vend me parë. Ej, hajde në e pytje. Sa të janë kështu të pitujave. Po, po. Nëse s'kish pas kamera në Big, a po. ka najsan që e kishe bo ndryshe? A kishe bo najsan? Ndryshe? Jo, për besë. Bile edhe jashtë, kur kom dalë, më kanë pyta, a din a kishe bo diçka ndryshe edhe mos me pas kamera, jo. Ta kanë bo qit pytje të më thonë, a që intereson njerëz, se edhe po, po, ma kanë bo. Amo, po, haram betë që ka kamera, nuk kisha bo, po, nuk kisha bo kurgjo ndryshe. Nëse kisha hi prap, Kisha vazhdu prap njëjtë, të njëjtën loje kisha bo, s'kisha ndryshu kurgjo. Se menoj që jom kanë taman Gresa qysh duhet me kanë, jom kanë reale, jom kanë vetvetja, edhe për qato edhe kur kom dalë, se vlen mu cek kjo shumë, kur kom dalë nuk e kom pas problem hiq, me u ambientu me jashtë, për shkak se nuk e kom lujt dikan që s'jam, edhe që kjo më ka kry punë shumë kur kom dalë jashtë, edhe në momentin që jom çu t'nesrit në shpi teme, mu ka fshi komplet ku jom kanë, është e pabesueshme, është e çuditshme, komplet. Veç mu ka fshi qajo pjesë edhe ma as nuk e kom kontrollu mikrofonin, as më ka ra në men për mikrofon, as kurgjo. Po. Krejt do me thonë, po që krejt mu ka fshi në qatë moment, edhe ma s'e kom menu hiq atë pjesë. E vërtet është, dhe unë e kom përjetu 17 dit në Shqipëni që kom fermë, kom thonë, do me thonë, as që e kom prek telefonin qatë natë hiq, kur kom dalë prej aty. Tash a di çka, po, po, flej mere njerë shlirë, mirë, po, pa zile, pa erdhë dhjav, pa pula, Pa, do me thonë, jam çu pi gjumit, kadal kadale, edhe kom harru që jam konë aty. A ti veç 17 ditë ke nejtë, a? 17 ditë, po. Pak? Pak janë, ja, ja, të ke nejtë. Unë, 90 ditë, 90 90 ditë. Po. Tre Ramazana i paske kalu. Eu, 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 a di qysh? S'po folim mo për Big hiq. Po folim këtë naj sen tjetër. Sa dëni? Pasha zote. Na kallzon Gresa naj plan, a diçka, hajde se njerëz kanë qef. Gresa sa dush, po të bëllë, qatë A di qysh, po, po, kjo edhe naj sen. I del, i del edhe naj sen. Nuk po du me kallzu, për shkak se veç kur shpërthen edhe po kom qef me konë Po, me konë, po, po. Qashtu. Se para se me hi n'Big, kom kallzu shumë sene njerëzve, edhe nuk më ka dalë mirë. Kështu që po du mi majtë msheft, veç kur dalin, me ndim pa.